Përshëndetje njerëz, u kthimi në video tjetër, let's go, kena me bo summons, kena... U kthimi në video tjetër në PUBG, so i mësu me legend, të thonë kena me bo summons, s'kam faj, është dojë në PUBG, let's go, këtë herë, si di, ka kena me bo, si të mësa me bo, e bëj e fort, hajtë ma mirë, letë gjithë, let's go. Këtë nuk di e tash që ka me ndohëll, e që të shofim që ka bëhet. Ashtoj. Okej. Të gjirin e të. Një të bëjë që të kam të mërëja. Një të bëjë që të kam të mërëja, gjirin e të të të. Vamos, chingue, chingue. Here they work thing. Nice them. Këtë më përqyve a një, veç. Vejt, jam të fjëtëru. Najtë i bërë këmë kanë një gjënë një gjëmë. Një është me që më shtë gullë këmë. Kërë atë telefon mirë i me që më vlo. Shtin kollë me. Shtin për te, kollë me te. Po me gjithat mirë, super. Këmë mëna që da përdo, më gjithat së po më vëjnë dhe që. Haj, të më kërim punë që ta. Po apet mirë është. Ashtë dhe. Let's go. Well, Patsy, I've had a fun. Yes, I'm in there. Did you push? I'm missing to you. The fuck? What's the degree here? What the heck? Kërë i të që shpejtë kje tepër. Dhe i sta është e u konë super, u konë mirë, të afrona pak ma knej, shtë, shtetë na me që të pjesën shtë që më po,
ishte kështu lart, që larmeja. Që me pas mundësi ma. Se ja mes me më qitë najsë. Tak. Gjej. Let's go and do it. Do. Just hang on a minute. Hello, hello. Okay, let's do it. Let's do it. I'm going to take a shit. I'm going to push the chat. I'm going to check. Who's the maniac? Ask me some content. It's probably. Arraf të hem kjo, pak, një i përshetë. Për nga haver mësë nëllë, për familjen mësë nëllë. Që dhe godit më janë ishme kënu, qështë dhe i satë ta se dikush. Shalla se kem nërmen më lëshu, qështë me njëherë se... Pak problem se je për nëjë sen, po ka shumë njerës që... Që të ka te i për... Për mirë është hajtë, hape. Dejn. Po në kanë shmëntu, më herë të më shmëntaj se s'po të asë fucking se orën. Po sa asë orën më problem veç. Këtë dhe ishtë ashe bënë nëmin. Ashe bënë sen heq. A që, këpër kjo farë pika. Kësaj na, ku e kanë lënë këta. Për na fokë të në në rrëtë. Për na fokë të në. Për në të rrëtë. Në ishë në të rrëtë. Fakti një në të ngullë në vera. Një vërë të njëshë në ujë të. Ja, që alë është të bërë. Unë në pare kriva. Nice team, o blo. Pse e kam kiti një ngullësa. Më zdi veç. Te i ke qashtë dhe në teamit a ngullë. Angul time.
Ua, s'kam vaje që më shëqnia është e pavlefshme. E shkë. Sen s'dvin. Në PUBG. Sidomos në PUBG, sen t'leshit s'dvin. E qa dvin, pra më dhe t'angullin ikin. Po akëtën shëqyr që e me kërë, Allah. Më gjithë më tërë, se... Qëtë? Let's go! Hi ho! Hi ho! Hi ho! We know to wait me though. Go. Shpilluat. A pak problem, po... Ski qaba. Gjapet mira. Më një të heq. Shkaj për lesh më të vërë. Timi dhe që kanë qanë një, në bëjnë që ka dhe në ta. Në kam punë tjera. Tani. Kita marcha pia. Kemë nëjë thëmë shkëmë ma shpejt. Muzikëm zërë Allah këtë jo. Let's go. Dhe ma u përba Shpe prej Shpe I shumë vajt Pare të bua të bë. Nuk më të bua. Shtu ka ta strohu lo Ti njëra shumë i buki njerëzve Shtu Ma dhe mo Ta jo 3 ore lo Ma dhe mo Kapoç për në të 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 të
Perdón. De infanta, pero si dije, chaja me pos. ¿Qué? Let's go. What the fuck? Menze. Kush Shai Rahmetli ya. Dek. Kuleşe pada. Kukay. Kabı demeş o. Ya, ya, punches bohat. Memo ya. No, chicar memo. Ni a Hazo las que es inveche. Memo no, eight en tu vartri bosh. Ya lo. No,
është në rrafën këna. Timi ka kanë të dejë këtjerë. E që në këna mas shumë të fullë një mështë. Ka kanë që këtë timi që kanë pasan me shkolla pak për lesh. Po... Ja që e më... Te mushë në krej. Mushë a krej, ullë. Ska ma. Ta është dhe me honë veç. Leo ja. Tëm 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 tërëram tëm. Tam tararam tam tararam tam tararam tam tam tararam tam tararam tam tararam. Çfarë ja nisin? Hajde. Çu në tejtë, s'pishtu. S'kosa. Tare hona ishte se s'ka sen këtë. Ishte jo he. What the fuck? What the fuck, bro? Kam ljumë që kja. Shërëpë. Shkën 800 km a jarë, këllën për ma si më s'mu kohën. Ta është pëse që ju shtek. S'po këtë dhe nësë me vejet. Vej që për të këtë këllën për ma. Si me të po këllën për ma. Shtë e kështë kja rejatë pa njërë e vëllohë. Pa rejët e vëllohë. Ja së që alesh, je thëve. Që të veqe pas në këtë bjetën këtë. Që njënë? Jo, du mja u halzu studion, mëse s'kam njerë, du mja u halzu venin, ku i bëj videat. Qëre, sa është këtë jetë këni? Ndo dhe në këtë farë tri pash, mu lagit, sa është këtë i kamerën ven. Ej që, qështë më dojë këtë pjesë kërë i, të këtë i tash ka vejtja. Ej që, po dojë në pak si pitë, veç, kam i rrë në kam. Po nuk e që i kam une, kam i rrë. Pak, në që si pitë. Lasciamo che va nene per picche. Let's go. Schi lasciai to. Aha.
Ora tím jsem. To je můj handicap, čaje. Kuk. Zde je propaken tu mít. Čeda. Jo. Je se přijel. Kuk. Tak pak já to špatně. Kjus bet det ikke? Zdå til nå er det mitt. Åh, snart. Må kan. Está bien, bro. ¿Qué pasa, bro? ¿Qué dice tu ya? Let's go, ahí negó, tiñeres. Chirme chapo mole. Let's go. I'm going to find you out, but...
pop wish. Female sucks ace. Do you want to have that? Njërës ka që ka video për sëd. Mos harroni me bë like, subscribe, share video, shini video.